Ka qenë një realitet krejt tjetër këtu në Maqedoni. Partit politike pa përjashtim, dy partit kryesore, edhe Partia Prosperitetit Demokratike edhe Partia Demokratike Shqiptare, lideret e të cilave e firmosën, ata kanë qenë të ndjerët Arber Gjaferi e Imer Imeri. Ata kishin rënë goxha poshtë për shkak se në malsinit e Tovës ishin kryengrisit shqiptar të ushtrisë shqiptare kombëtare të Ali Ahmetit, dhe çdo vendim, çdo e kam nga burimet sigurta, çdo ndryshimi marveshjes, edhe nëse pranohej apo nuk pranohej nga liderët politik, dërgohej në fshatin e Shqipkovicës, që është diku nën kodrën e diellit, malsinë e Tetovës, për të marrë aminin, le të them kështu, të UÇK-s, përkatësisht zotit Ahmeti. Ka pasur pa kënaqësi e forcat politike shqiptare, ka pasur edhe incidente të armatosura që ndikuan edhe në disa ndryshime të marrëveshjes së Ohrit. Pikrisht ka qenë një incident i rëndë në mes Tetovës e Shkupit, ku mbetën të vrarë disa pjesarë të forcave të armatosura maqedonase, dhe kjo bëri që në momentin e fundit të ketë një ndryshim plotësim në dëm, le të them, të shqiptarëve, por ajo u përqafua zyrtarisht e publikisht nga të gjitha palët. U pasua pastaj me çarmatosjen e UÇK-s, u pasua pastaj ndër vite edhe me një amnisti të pjesëtarëve të ish UÇK-s. Dhe sigurisht, zoti Gjezajeri, e qartë, dhe sigurisht në krejt këtë ujdi, në këtë pëlqim, po themi, edhe të palve, e qëtësim edhe tensioneve, një rol shumë vendimtare kanë luetur edhe ndërmjetësuesit, si nga Evropa, por edhe për Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pikrisht kjo është, kanë qenë James Pardew dhe François Léotard, Peter Fejtsa, më kujtohet, sepse atë botë kam qenë korespondent i BBC-s nga Maqedonia, ata kanë ushtruar një trysni, dhe të thosha, për afërt me atë që nënkuptohet se po ushtrojnë sot Lajçak, Escobar, apo edhe të dërguarit e posaçëm të vendeve të tjera, në rast të parë të Gjermanisë apo edhe Mbretërisë Bashkuar, dhe pa presionin e tyre mbi të dyja palët, jam plotësisht i sigurt se marveshja e Ohrit nuk do t'ishte arritur. Po, dhe më gjashëm, po thejbi, kushtimisht një loj presioni e ka edhe pala Kosovare, tash aktualisht dhe ajo sërbe. Si, ju duke t'juve, zoti Buja. Pala Kosovare, pala sërbe, jo më lartë se sot. Po, t'lutëm, zoti Gjezajer, që t'marim pak edhe mendimin e zotit Buja, vazhdo